Sezoni turistik, i cili si arritjen e popullsisë në plazhin e Durrësit, shton dhe shitjen e medikamenteve në farmacitë që ndodhen në këtë zonë. Një vëzhgim i radiotelevizionit Adrianet tregon se ilaçet që shiten më tepër janë ato për trajtimin e komplikacioneve shëndetësore tek fëmijët e vegjël. Shqetësime të tilla si të vjella, alergjit, diaret apo problemet në lëkur janë ato që prekin më tepër këtë grup mosh. Temperaturat e larta të këtyre ditëve kanë prekur edhe të moshuarit, duke shtuar numrin e rasteve me probleme të tensionit. Në stinën e verës zakonisht janë më shumë çrregullimet gastrointestinale, ku predominon më shumë diareja dhe të vjellat, sidomos tek moshat e vogla, sepse duke qenë dhe ujti i dedit që është diçik jo shumë i pastër, fëmijët e vegjël kanë maninë që pinë pak ujë. Dhe zakonisht është një nga shkaktarët kryesorë, plus nxehtësia e madhe ka faktorët e vetë të predispozicionit ushqimit, të cilat sido që tjetë temperatura të është aq e lartë sa që edhe mund të mos ketë saktësi në mbajtjen në frigorifer. Kështu që mjekët specialist këshillojnë qytetarët të bëjnë kujdes me produktet që përdorin, si dhe të ruajnë lëkurën nga rrezet e dëmshme të diellit, duke përdorur kremra me faktor mbrojtjeje të lartë. Rritja e taksave, varfëria, çmimet e larta dhe papunësia janë kryefjala e çdo tregtari në tregun industrial të Durrësit. Qepenat e mbyllur janë të shumtë, por kjo duket se nuk i habit më as qytetarët që shëtisin për të parë produktet. Për radio televizionin Adrianet, shitësit shprehen se mbyllja e dyqaneve është e vetmja rrugë shpëtimi për të mos përfunduar në borxhe, pasi të ardhurat janë aq të pakta sa që nuk mjaftojnë më as për të paguar taksat. Më keq s'ka ku të vetëm. Shifi që penet i ketë gjithë mbyllur, vetëm nga ata që s'kanë punë. Si u duken krahasim me vitet e tjera? Po përkeqësohet situata? Situata po përkeqësohet. Xhiro s'kemi fare. Lekët e bashkisë edhe sigurimi shoqëror si paguim dot? Çfarë është mundur që të largohemi nga tregu privat, kërkojmë treg publik. Sepse ne sa i japim privatit, atë i japim shtetit, edhe regjistrohemi si biznes i vogël me kontribute me të gjitha. Ne jemi drejt falemendimit që gjithë. Më mizerabel s'ka ku të shkoj. Po, në krahasim me muajt e tjerë, meqense këtë muaj është edhe fluksi i emigrantëve, a janë rritur në të pak shitjet apo? Tani imagjino që në gusht, që është fluksi i punës për ne, ne ikim një shitje me dy shitje, sa që shlyem dot qira në vendet. Po shmendoni se janë arsyet pse po ndodh kjo situatë? Po, arsyet janë të shumta. Që nuk i blejnë njerëzit. Po sepse fukara lek s'ka punësim, njerëzit duhet të punësojnë. Shkojnë punojnë në fabrikë, jo të punojnë për 7-8000 lekë italianë etje. Në fakt shitet po shkojnë shumë ngadalë, se po pasojë se nuk ka blerëse, nuk kanë para blerësat. Në krahasim me vitet e tjera situata është më dobët, është më dobët shitje. Po me muajt e tjerë, me qënë se muaj gusht është muaj që vinë gjithë emigrantët, ka janë përmisuar ndë pak apo? Ja, edhe emigrantët sa vitë edhe vinë, po vinë se dhe në Sukarengo, dhe më pëse, ande ku edhe jashtë ku vinë, po s'ka lekë, dhe ata ku vinë me pato 5 lekë, si që përsa ti bëjmë pati, bëjmë plajët, ti majnë në Europë, në Hiroshima, në gjë, kështu që i kursej ato 5 lekë s'ka dhe, të dërmishtë e këtu të ne s'ka lekë, përsa jemi pakisë. Po, në krasi me muajt e tjerë, me qënë se këtë muaj vinë edhe shumë turistë, emigrantë nga jashtë, a me ndoni se ndikon kjo që të shtohet? Ja, së ndikon farë. Së me ndoni se janë arsyet që njerëzit e kam paksuar blerin e produkteve? Se s'kam fundë. Në krahasim me vitet e shkuara, konsumi është ulur ndjeshëm, saqë dhe ardhja e emigrantëve nga jashtëvendit që më parë shihej si një burim për shtimin e blerjeve, këtë vit nuk konsiderohet më e tillë. Tregtarët e frutaperimeve të qytetit të Durrësit shprehen të rrezikuar nga tregu informal që sa vjen e rritet jashtë dyreve të markatës. Kjo kategori ambulante nuk paguan taksa dhe si pasojë çmimet janë më të ulta, duke bërë që konsumatorët të drejtohen drejt produkteve të tyre. Ata që paguajnë taksa shprehen se kjo konkurrencë është e pandershme dhe duhen marrë masa nga organet kompetente. Tregu është shumë i madh. Ne jena se bashkia për nesh punon. Merë taksa dhe merë gjitha. Ta që unë jam i detyre, unë për e gujtë taksë. Po pa, mima, po punën e tërgut, tërgut ka darë kompet jashtë. Ne së punën fare, së kena punë. Kur diri tërgut jashtë, ne në blokohet puna. Arsyja? Arsyja, e ka në vetë bashkija, së kena është. Po, po, pa leja janë, pa taksë, pa gjo. Problemi është arsyja, të zëmë, kjera e këtu nuk lapë.
o bllokuar rrugën komplet. Zonë rrugën komplet, sekur lëviz. Çka as par, as drejtësia, as rrugë, as tis vjet mojnë më asfarë. Po ku do më kalu, do më kalu... Gjadje me pëshitje. Do të kalojnë një rrugë, s'ka kukullon. Do të vitë bërë bazar një rrugë, s'ka kukullon. Po të lëtë bakinë, s'ka kukullon. O bllokuar rrugën. Problem jashtë, dhe shprejnë dhe jashtë. Asi gjithë pakuin, 500 lekë që futin gjep, 500 lekë që. Asi gjithë pakuin, pakuin rrugën gjatë. Dhe du të pakuin qëra se pakuin datë. Ku dhe pakuin? Ku të qëkaj? Ku që dhe pakuin? Ndërko, qytetarët shprejnë se në krasi me vitet e shkuara, ata blejnë më pak. Kjo ka ardhur si pasoj e ullis e të ardhurave dhe nga çmimet e larta që për ekonominë e tyre nuk janë të përshtatshme. Kështu për qytetarët nuk kanë mbetur zgjidhje tjetër më e mirë përveç se të drejtojnë aty ku produktet janë më të lira. Shkrimet janë lojë, edhe si biti ka lojë. Janë ngriti disa e nullë. A bleni më shumë o më pak se një vitë më pak? Më pak. Më pak? Pak se detrimisht, më pak se rroga s'ka, pensioni s'del. Po produktet? Cilësia është e mirë. Po, sasia, cilësi ka. Po, s'ka para. Po të është rinda jemi, po që do bëjmë ne? Po, në skimi, zhajo, hajtë mu, që do bëjmë? Po, për kërësën e vitin e kaluar, si o duke që mirë? Po, ma mirë do bëjmë, hatë ma mirë pak, ma mirë, ma mirë. Ne shumë pak. Ne profesionalisë, mështë të pensionisa, janë shtrejnë i bërneve. Ja, janë shtrejnë, po, të bërneve. Po, pensionë marë pak. Ndonë se kryeministri ka shtuar dozat e propagandës duke u krenuar për atë që s'është, të dhënat e qeverisë së tij janë kundër këtij optimizmi. Të dhënat flasin për një mosrealizim në 6 muajt e parë të këtij viti prej 110 milion dollarësh në tatime dhe dogana, plot 10% më pak se e pritshmëritë, me mosrealizime të konsiderueshme në të ardhurat nga TVSH, akcizat minus 24.6%, tatimi mbi të ardhurat personale minus 22.4%, taksat nacionale minus 14.8% dhe taksa doganore minus 11.9%. Një tjetër zë ku shikohet rënje është edhe ai rimbursimit të bizneseve me TVSH, ku ndërkohë rimburson mesatarisht 555 milion lek në muaj nga 800 milion lek në muaj që rimbursoheshin muajt e fundit të qeverisjes së mëparshme. Telashet nuk mbarojnë këtu, teksa vëmëre nga të dhënat ku treguesi i nivelit të konsumit, nivelit të ardhurave nga TVSH është 3.2 miliard ose 26 milion dollar më pak se në të njëjtën periudhë të vitit të shkuar. Gjithashtu, ndon se kemi rritje të papunësisë, gjithnjë si pas Instat, në nivelin afër 18% kemi pagesat e papunësisë dhe ndihmës ekonomike përkatësisht 36.8% dhe 30.7% më të ulta se sa 6 mujori i pari vitit 2014. Duke lënë më njërën investimet në palma, të dhënat zyrtare flasin për mos realizim të investimeve publike me 40 milion dollarë. Deklarata e kryeministrit Rama se ka paguar detyrimet të prapambetura 641 milion dollar nuk gjendet të mbështetur nga publikimet zyrtare ku theksohet se janë paguar 371 milion dollar ose saktësisht 42% më pak se deklarata e kreut të qeverisë. E gjithë kjo fotografi ekonomike pesimiste sigurisht është gjendur në ndikimin agresiv të rritjes së taksave të çmimit të energjisë elektrike, të karburantëve, rënjes e investimeve vendase dhe të huaja rënje konsumi. Në këto kushte ekonomia jonë është një e më largë mundësisë së shpresës që të lindë, e lërë pastaj të rilindë. Nën kryetari i Partisë Demokratike Edmond Spaho ka denoncuar sot në një deklaratë për shtyp nga Selia Blu mungesën e 134 milion dollarëve nga të ardhurat nga tatimet dhe doganat. Spaho akuzoi se këto para janë kthyer në pasuri për një grup njerëzish, si dhe janë përdorur për të blerë vota. Jam kthyer në pasuri për një grup njerëzish, ka thënë kryetari i Partisë Demokratike. Ulja e trau të doganës po shkakton një grop në të ardhura. E vërteta ka dalë në shesh. Ministria e Financave ka pranuar më në fund zyrtarisht dështimin e qeverisë në mbledhjen e të ardhurave. Dështimi në mbledhjen e të ardhurave, dështimi në tatime e dogana, është në fakt dështimi kryesor i një qeverie. Kur një qeveri nuk mbledh të ardhurat, ajo pushon së funksionuari në rolin e saj kryesor. Pranimi zyrtarisht i këtij dështimi nga Ministria e Financave ka nxjerrën pak gënjeshtrat e Edi Ramës, i cili vetëm pak ditë më parë kur bëri bilancin foli për arritje e suksese. Më e rënda për vendin është se këto 134 milion dollar që mungojnë në buxhet
që mungojnë investime në rrugë, shkolla apo ujësjellës, kanë si origjinë korrupsionin. Janë 134 milion dollar që kanë përfunduar në xhepat e zyrtarëve e ministrave klientelist të Edi Ramës. 134 milion dollar që mund të ishin pensione të rritura apo paga më të mira, shkolla e kopshe, rrugë të reja, ujësjellës apo rjet i ri energjetik, rimbursim për energjinë apo ndihma ekonomike për të varfrit, nuk ekzistojnë sot sepse janë kthyer në pasuri për një grusht njerëzish e janë përdorur për të bler vota. Partia Demokratike e ka denoncuar që në fillim se korrupsioni, rishfeti, ulja e Trau Doganës për mitë e qeverisë po shkaktonte një grop të madhe në të ardhurat e vendit. Edi Rama e mohoi vazhdimisht dhe fliste gjithnjë për rritje dhe arritje. Por e vërteta e hidhur ka dalë në shesh. Tani nuk e dim se çfarë emri do t'i vëjë Edi Rama kësaj. Çfarë arritje apo suksesi janë këto 134 milion dollar të vjedhura në tatime e Dogana? Rruga e Arbrit ka mbetur në vend numëro edhe pse janë bërë premtime të shumta për përfundimin e saj. Këto pamje që ne kemi xhiruar sot janë të ngjashme me ato të 3 viteve më përpara. Drejtuesit e automjeteve që e përshkruajnë këtë rrugë 2 herë në ditë nga Peshkopia në Tiranë dhe Anasjeltas thonë se kemi humbur shpresa për rregullimin dhe përfundimin e këtij aksi të rrugës së Arbrit. Ndërtimi i rrugës sipas qytetarëve që banojnë në anë të saj vetëm sa u ka prishur pronat shumë familjarëve, edhe ende nuk janë dëm shpërblyer. Tokat i ka zaptu ferra, tokat i ka zaptu gush që ka herë firma, edhe nuk ka pashtu asë një farët, ashtu si shefet edhe në parti këtu nësi janë zonë të këtë tokat, përveç rrugës, e kanë zonë ato mbetë hedhë jarinë që kanë herë. Rrugë për kalim s'kallion, farët, të një unë se di se kësë ka të kallion, mjë se ka të shkujmë. Kemi shku në bashki, bashkia s'në ka dhane si përgjigje. Vjen këtu thot po hova të dashkëtin përfundimisht thot. Madje në këtë segment të rëndësishëm për qarkun e Dibrës e për Maqedoninë nuk ka as mbikalime për të kaluar banorët dhe bagëtitë e tyre. Djegja elektromotorit të pompave në ujësjellësin e Lumit Shkumbin ka ndërprerë prej gati 24 orë furnizimin me ujë të pishëm për banorët e Cerrikut. Mungesën e ujë të pishëm e ka ndjerë më shumë banorët e pallateve 5-4-sh, të cilët pothuajse nuk janë furnizuar në asnjë moment. Për të parandaluar mungesën e ujë të pishëm, bashkia e qytetit ka vënë në dispozicion të banorëve botin dhe pusin e ujit që ndodhet në qendër të qytetit. Në linjë telefonike, kryebashkiaku i ri Altin Toska shprehet se furnizimi me ujë banorëve ka vazhduar deri në orën 21 të mbrëmjes së ditës së shtunë, për të rikthyer sërish furnizimin në orën 6 të mëngjesit të ditës së diel. Sipas banorëve, Cerriku furnizohet me ujë të pishëm me orar, ndonse ka dy ujësjellsa. Elektromotori mat mëna. Mëna dhe ke pusi mëna dhe ke ka kopole gjë të poshtë. Dje. Dje sot tër ditën. Ju keni. Jo, jo, ka ujë. Po çaj kon thën. Po çaj thon apo ai që drejë më vesh po. Jo na nga zhut sa kshu po çoj. Jo e kanë zile mrinë. Ë? Është pa përcaktim. Ë, ë, ë. Pa përcaktim fare. Se kur zdihet. Të shi në prezi, a do binë, a do binë, po shiqy që kemi që kujtë të lullishte pa. Sot në gjese morën veshën që janë ndjekur pompa, është ndjekur pompa poshë. Po të shiqy e bëni? Të shiqy e, shiqy e zotit, është e jo pusti e ty në qandër Cerrikut. Edhe në mbushim ujeti, që të bëjnë, dhe sa të rëgumbojnë pompa. Si pas njoftimet që ka bërë sektori u sjellësit në Cerrik, riparimi elektromotori do të zjasë disa ditë. Bashkia e qytetit të Prenjasit këtë mandat 4 vjeçar do drejtohet nga Miranda Rira e koalicionit TASHE. Ajo vjen nga fusha akademike dhe 2 vjet ka qenë deputete e LSI-së në rrethin e Librazhdit. Ditët e para të punës së saj janë tepër të ngarkuara. Mbrapaderës së zyrës së saj një numër i konsiderueshëm qytetarësh kërkojnë të atakojnë dhe të shkëmbejnë me të hallet dhe problemet që kanë. Ashtu e qet, kryetaria e re e bashkisë shpjegon se qyteti i Prenjasit ka shumë probleme. Por problemet më të mëdha vijnë nga vetë qytetarët, të cilët janë të papunë, pandim ekonomike apo kanë probleme për pronat dhe për administrimin sa më të mirë të qytetit.
Ajo shpjegon se ka nisur punën për furnizimin me ujë të pishëm në disa lagje të qytetit dhe sistemimin e varrezave për të vazhduar më tej me të tjera projekte. Kjo është një punë e re e cila ka sfidat e saj, edhe të shumta duhet të them, për shkak të vakumit që u krijua, jo vetëm gjatë zgjedhjeve, por edhe për shkak se ish kryetari ka ikur ca ditë në pushime dhe nuk ka arritur dot as të më japë dorën, të më uroj, por edhe të lërë shumë gjyra në vakum dhe shumë gjyra pesur. Gjyra më esenciale është fakti që unë shërbej gjithë qytetarëve dhe në fakt të që do të kemë, si tu ashtë si një princip të rëndësishëm të gjithë qeverisë sesime vendore. Pasi takim prezentimi, ku unë në fakt unë njoha edhe në problemet më kyçe dhe më emergjente, që mund këtë bashkia, që është për shumë mungesa ujë pishë në disa lagje, probleme të varreza, e kështu më radhë. Me njëherë, ne filluam punën edhe për situash transferimin e pushtetit tashmë, sepse tani që bashkia është konturuar një bashki të madhe, bashkë me të njësitë të tjera vendore, me Rajcin, me Qumsin dhe me Stravën, kuptohet që janë disa procedura të cilat ne jemi duke i kryer edhe mendimin e Agjencisë për zbatimin e reformës territoriale. Reformën e administratën e bashkisë kryetaria lidh me atë që gjithë secili punonjës të bëjë detyrën e vet. Sipas saj nuk do të ketë largime politike nga puna, por në bashki ka ende punonjës që nuk u përshtatet profili arsimit me pozicionin e punës. Kjo kategori do të rishikohet. Bashkia Prenjësit mbulon edhe disa ish-komuna të mëdha ku më tepër probleme që kërkojnë zgjidhje emergjente kanë në fshatrat e ish-komunës Rajc. Kuvendi i Kosovës ka votuar dje amendamentet kushtetuese me 2/3 e votave që i hapin rrugë ngritjes së gjykatës speciale për hetimin e krimeve të luftës në Kosovë. Qeveria më pas ka miratuar në një mbledhje të sajën projekt ligjin për funksionimin e kësaj gjykate, si edhe projekt ligjin për shpenzimet të avokatëve, udhëtimeve të familjarëve të personave të akuzuar nga kjo gjykatë për krimet e ushtrisë çlirimtare të Kosovës. Ky ligj u votua në kuvend edhe nga deputetët e listës serbe, të cilët janë kundër mbulimit të shpenzimeve për personat që akuzohen. Në seancën plenare, kuvendi më pas ka miratuar me shumicë të thjeshtë edhe dy projekt ligje të dërguara nga qeveria. Opozita ka munguar në këtë votim. Kreu i Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës, Ramush Haradinaj, ka theksuar se kjo është dëmshme. Sipas tij, Kosova do të dëmtohet e rënd, pasi është votuar në kuvend neni ose amendamenti për ndryshimet kushtetuese, i cili lidhet me dhomat e posaçme, dhe riprocedimi është i çuditshëm. Është diçka që nuk ka ndodhur ndonjëherë, ka thënë Haradinaj. Ndërkohë, përfaqësuesi i Partisë Demokratike të Kosovës ka theksuar se ushtria çlirimtare e Kosovës nuk ka bërë krime lufte, por ajo ka luftuar për liri, liri të cilën ne gëzojmë sot. Me miratimin e gjykatës speciale në kuvendin e Kosovës tani lejohet Bashkimit Evropian që të vazhdojë me procedurat teknike për operacionalizimin e gjykatës speciale. Ambasada Amerikane në Prishtinë, përfaqësitë e vendeve të Bashkimit Evropian dhe zyra e përfaqësuesit special të Bashkimit Evropian e kanë mirëpritur aprovimin e amendamenteve kushtetuese dhe ligjit të nevojshëm për themelimin e gjykatës speciale. Nëpërmjet një deklarate të përbashkët të tyre, thuhet se ky është një hap i rëndësishëm në rrugën euroatlantike të Kosovës. Në vitin 2017, Teatri Piqini i Barit pritet të hapë dyert për ardhësit e shumët. I mbyllur që 3 vjet më parë me qëllimin për të restauruar, punimet zgjatën më tepër se sa parashikimet. Shkak për këtë gjendje u bë dhe mungesa e fondeve, të cilat nuk u disbursuan në kohën e planifikuar. Në total, projekti i rikonstruksionit kërkon 10 milion euro, e pak ditë më parë, Bashkia e Barit alokoje dhe pjesën e mbetur prej 5 milion eurosh. Faza e parë e rikonstruksionit ka përfunduar, ndërkohë që tani mbetet restaurimi i veprave të artit, të cilat zbukurojnë mjediset e teatrit. Për të parë nga afër ecurinë e punimeve, ishte i pranishëm vetë kryebashkiaku i Barit, Antonio Di Caro, i cili ka vënë vitin 2017 si datë të rihapjes së tij. Teatri Piqini u ndërtua në vitin 1854, e më 30 maj të atij viti u vu në skenë opera Poliuto e Gaetano Donizetit. Ndërkohë, një vit më vonë, teatrit ju vu edhe emri i kompozitorit të njohur barez, Niccolò Piccini, emër që teatri mban edhe sot. Në vitin 1903, qyteti të Barit ju shtua dhe teatri Petruceli, por kjo nuk ja hoqi rëndësinë Piccinit. Madje, nga vitin 1991, për 20 vjet me radhë, Piccini luajti rolin kryesor në jetën artistike të qytetit, pasi Petruceli u mbyll për shkak se u dëmtua nga zjarri. Pas restaurimit, pritet që Piqini të kthehet në famën e tij që kishte dikur.
Kievi ka bërë të ditur se gjatë 24 orëve të fundit në Donetsk, separatistët pro-rus kanë vrarë 4 ushtarë Ukrainës, ndërkohë që kanë plagosur edhe 15 të tjerë. Pavarësisht se Kievi dhe separatistët pro-rus të rajoneve lindore të vendit rënë dakord për një armpushim që në muajin shkurt të këtij viti, rastet e shkëmbimit të zjarrit nuk kanë munguar. Përkundrazi, vetëm gjatë muajit korrik, 29 ushtarë Ukrainës kanë humbur jetën dhe 175 të tjerë janë plagosur. Palët akuzojnë njëra tjetrën si shkaktar të prishjes së armpushimit, duke mos pranuar përgjegjësinë për shkëmbimet e zjarrit. Megjithatë, situata e tensionuar nuk i ka ndaluar ato që të vazhdojnë bisedimet për të materializuar pikat e armpushimit të arritur në Minsk të Bielorusisë. Me ndërmjetësinë e Organizatës për Siguri dhe Bashkëpunim në Evropë, në Minsk janë takuar përsëri përfaqësues të qeverisë ukrainase, të rebelëve separatistë dhe të vetë Rusisë. Në muajin shkurt, palët janë dakord për ndërprerjen e luftimeve dhe për një sër reformash, të cilat do t'i njihnin rajoneve lindore të drejtën e vetë qeverisjes. Por deri tani thuajse asgjë nuk është arritur në këtë drejtim, gjë që ka sjell edhe prishjen e armpushimit. Organizata për Bashkëpunim dhe Siguri në Evropë ka intensifikuar përpjekjet për bisedime me qëllim që konflikti të mos kthehet në gjendjen që ishte në fillim të këtij viti.